50 vjeçari shkëlqim Tafili nga fshati Hambari Fierit ka lindur me probleme me gjymtyrët. Gjatë gjithë jetës së tij ai ka qenë i detyruar të qëndrojë në shtrat, në pamundësi për të ecur. Krahas sëmundjes që ka qenë bashkudhëtare me të për 50 vite rresht, shkëlqimi është i detyruar të përballojë dhe varfërinë. Në pamundësi për të pasur një krevat të posaçëm për të sëmurë, 50 vjeçari flet në tokë pasi në divan ai nuk mund të qëndrojë për shkak të konstruktit të trupit dhe problemit që ka me gjymtyrët. Shkëlqimi thotë se prej 30 vitesh i është dashur që të flejë në tokë. Unë jeta ime kështu shkoj, po dua të dikte, para s'kam, jam qëte e beter, flenë mërdhe, po s'kam kërvat, ja, vajta në Tiranë, asë një gjë nuk më dha. Nëna e tij, Ronja Tafili, një grua e moshuar mbi 70 vjeçe, thotë se bashkë me djalin marrin 200.000 lekë të vjetra pension, me të cilat nuk mund të përballojnë dot jetesën. Mes lotësh, tregon mbi sëmundjen e djalit të saj dhe se sa e vështirë është për të që të kujdeset për një të paralizuar mes varfërisë që i shoqëron. Ça nga ka ndihmuar shteti ne suku një pakoj lashtë mbi binte. Vetëm marrin 100.000 lekë, 100.000 lekë djali. Na shi nuk e ngre dot. E masa e lajnë në banjo ati e bjetë zvarrës, bëja plena kurriz. E shërje për me gjakë, 50 vjetë që shuka lindës. Ja, nuk fletë do të tu se bije. Ja kemi këta të ivanit, po bije, nuk që ndërën do të. Ati, pe kemi, e zvarrë, e vlati që e ka në shpirë, e vlati, i dhe në kockë. E moshuara bën apel për ndihmë pasi nuk arrin të plotësojë dhe kushtet minimale për djalin e saj. Nuk dua saraje, thot ajo, por vetëm ndihmë. Kërkon me ndaj lek. Ta kërkoj. Ndihmë. Ndihmë ndaj lek. Ta duam me saraje, duam. Vojsava Tafili, kunata e 50 vjeçarit, tregon mbi vuajtjet që kjo familje po kalon me sëmundjes dhe varfërisë. Ajo kërkon ndihmë që të paktën të sigurohet një krevat i posaçëm në mënyrë që të mos qëndrojë më për tokë. Edhe gjuku po bëjti gjuku nga marrë këtu 20 vjetë me këte person këshu ka hequr, me sëmundje, me siklete, me halet e tia. Pak me një ndim të vogël që të ndimote që i person, se do bebelinën, do ushqimi, do i të bezi gjithë njërzit, se s'po flej një në krevat, ka një jetë të tërë flej në mbërde. Personat e cilët janë të interesuar të ndimojnë këtë familje, të kontaktojnë në Report Televizion dhe Shqiptarja.com.